policët tanë sonde ndodhe në komisariat, janë në zyrë, në gatishmëri të plot, ndaj halëve, shqetësimeve të popullit. Prandaj, nëse keni ndonjë problem, bëjni një telefon, sepse Shef Kola dhe Miri do ju përgjigjen. Vinë dy policët! Nëmëna? Pri. O, shef, që ke gjithë të ilacit që ju të pime, shef? Që të susa. Se? I kam kambalit e ngushta e vrasin këmër. Si duke po mdel një gjisht tjetër. Më falë, po, nuk mundet thjesht që ta heqish kambalin? Që a thume? I erë që oj që kambalin unë rrasë suvaja ki komisariati. Përveç shaj, plasë nja dy mure, edhe u dojgjë ekran kompjutrit, i thu hiqe. Në regu, atër, të lutëm mos e hiq kambalen. O, po që se ke kishë, ta hiqe? Të lutëm mos e hiq, të lutëm mos e hiq, ju lutëm për të mirën tuin gjithë bashkë. Të lutëm mos e hiq, të lutëm mos e hiq, të lutëm mos e hiq. A mund pak të në qëkojnë këto në përshpia, pas të e për qatë dushë? Vjeme si dushëm? I, a doj brioshë. Qa është kjo brjosh? Ua, po, e din gjithë më qa është brjoshi? Qa është brjoshi e për? Po, brjoshi është brjosh më? Po, habla shpanjol, por favor. Po, ku e din qa është brjoshi e, full ship? Buk me qëko krem. Ja. Mos është qëko krem derrier. Pa me jak. Më tha e shqinëci që është me qëko krem vici. A, e përshaj. E në unë. Pa! Alo, 112? Jo, kofshi zoologjik, po flisi me majmunin. Qalike, qalike! Për shëndetje, zotëri, unë jam Tatjana dhe doja t'ju flisja për kompaninë tonë të kondicionerve, Uahio, Ajuhu. Jeni të intes... Po pse mëllë, po pse mëllë? Që? Jam unë interesun për kondicionera, se lam lesht në shpi. Kujtia unë me shëtia? Po që më kemi bletë 3 copë dërë të shti? Pa më? E mori plaku për si për tha i montoj unë, se kam qenë elektricist. Ha? Ka një problem. Ha? Se ndimër ftofin, në verë ngrofim. Po ju, s'dini me përdor telekomandën. Ja më! I ka montu plaku mrapq, kondicionerin e ve jashtë, motorin e fut në shpi. Po prajnaj edhe këshuti se t'ka mundu plaku mratë, shikur t'ka zonë. Pa! Alo, policia. Alo, pa, ju t'kondicionerve jeni? Jo. A, sa keq. E, o shak, po, juve si ja boni shpime ngrofjen, ftofjen. Unë kam vite, kam shpëtu. Pa, ndimër bëjmë zjarë në koridor. Ngrofjen gjithë shpia, kurse në verë flejmë të raqë. A, kale zhetu, dhe. Pa! Alo, policia? Pa. Hajde dhe rrën shpital që do e ngërë në drukë të doktorin, ore. Do bënim qunë në sënë edhe tani më sot nuk e fosë të saltë, pa, pa lekë. A ka shtetë, tu as ka shtetë, allo? Pa, qa shtetë i dhëtime? Ne s'kemi ministrit mrenëzëm. Ore! Ore, do vini apë të ngërë në drukë se nuk e operon pa 500 lekë, ore. Zotri, zotri, qetësoni, ruani qetësin, zotri. Ruani qetësin. Ja o bëjë unë sënët për 100 lekë. A jetë të rëzit, ore. Me 50, i knak. Dakor, u bë. Më shif? Doli gjeli. Ore, më falë po. Sa koke që merësh me këshu? Me sënët këmiqe. Kjo më është i pari. Kjo është i pari, e? I pari. Sunat e tu e si ke bo vete? Shmleja në zhmija... Ja, tha, dridhe dora, qumë ke veterineri marrën punë. A, e di sa keq po më vje për këtë sunin që do bëjë kjo sunete? Pse? Do përfundoj si Ali Pasha? Na shkrive gjelfit, jo, ja, shkrive, o, Ma. U bërë, ore, si janë pleshme, si ke pleshme. Mirë, mirë.
Banë apo rëzojnë, e? Manë. E, pa ha, kur do të bëjnë një motër e se i vlasë, e gjele vetëm? Qa së ti, ma, qa të ti pëtalesht një? I, në që janë lafi, kishte plako me plakën 20 vjetorën e martesës. A, urime. Pa dhe unë hargjova i qik i bonë e dhonatë. Qa i bonë, qash? Bleva i bilet për në kinematë të tre. Qa qëni e? E di? Pal fare, komplet. Po, ata 20 vjetorën e martesës ti me 10.000 lekë ja hudhë, më? Pse 10, më, ishim tre veta. Po, pse se dio që kalamojt janë falas, më? A u knaqën paktën? Qa u knaqën, ma? Plakën e zuni gjumi se kishte piqet thusa? Plakën e zuni gjumi se s'ni gjote gjo? Kurse mu më nëzorën njashtë se më morën për gjepist? Pa! Alo, 112? Ja, ja, kopë shi zoologjik, pa fred me luarin. Qa ali kemi? Përshëndetje, zotëri. Unë jam Tatjane dhe doja t'ju flisja për kompaninë tonë të hidrosanitareve italiane Feng Zhueng Rung Zhung Reng. Po ikë, gocën, ikë, mos i bjerë, mos është numër për hajtë gjikë, ikë me një! Po! Alo, policia? Jo, kopë psikologjik, po fletë me lamën. Qalike! Përshëndetje, zotëri. Unë jam Tatjana dhe doja t'ju flisja për kompaninë tonë të plakasve spanjole Gung Zhung Rung Dung Bung Rung. E, ma ka caru nervin, ha? Ka caru keq fare. Po? Alo, përshëndetje. 112. Unë quhem Tatjana dhe doja t'ju bëja një ofertë të cilën... Jo, do t'bëja ti një ofertë, jo. Jepi numrin tim mami tatë, shnojqi. Shnojqi! Shnojqi! 04 2 2 2 prr prr prr